Falenderoj që bërë pjesë. Më thuaj. Lidhje me temën e ditës, nuk duhet të them shumë gjëra sepse një parafolës para një qerakore më shumë e analizoi shumë mirë demokracinë e brendshme në Partinë Demokratike. Po. Në Partinë Demokratike nuk ka pas asnjëherë demokraci të brendshme. Nuk duhet të zgjatën shumë, por mjaftot kujtoj Oltashit se humbi dhe hidhen, se kërkojnë të bësh kryetar partie dhe përfundimisht jo vetëm që janë votën votat, po i morën edhe hidhen. Po kështu që edhe ky i fundit, ky ish kryetar i partisë të vitit 93-94 kur ishte drejtë president, edhe ai tjetër i gjatë, por sfaqut ai ai higu duket të shpëtoi, i sfaqut tjetër të shpëtoi. Po ajo që bën përsëri këto zgjedhje, tu dhe keq vetëm për ato që kanë ngelur jashtë. Megjithse do t'i lutesha Bashës që profesor doktor Tritan Shehur ta fusi në listën e deputetëve. Ai duhet të jetë deputet edhe i Shqipërisë, duhet të jetë deputet edhe i Serbisë, sepse kur ishte kur drejtonte atë firmën Shqiponia që furnizonte me naftë serbin, ky ishte kryetari i saj. Ky e ndihmoi Miloševićin. Prandaj duhet të jetë edhe kryetar deputeti i Shqipërisë i Lulë Bashës, edhe i atij presidentit të Serbisë i Agaj. Pra duhet të jetë dy vende, pra duhet ta ketë parasysh këtë mendim timin.